Nuk e të rast, e jesh mbledhja fundit për këtë vit. Juroj dhe gjithë gëzuar festat e fundvitit. Vështirësisht më vjen mirë që serioziteti i këtij komiteti drejtues kundër dhunës në familje në kuadër të zbatimit të projektit për ndërtimin e një sistemi të qëndrueshëm për adresimin e dhunës dhe grave në Shqipëri në rrethin e Elbasanit pa ecën në mënyrë të kënaqshme dhe të gjithë ju aktorët që jeni pjesë e kësaj pune keni ndjekur një përgjegjësi serioze gjatë gjithë periudhës të gjitha problemet që kanë të bëjnë me objektin për të cilën sa folet. Njëkohësisht do të doja të thoja që ne nga koha që kemi fillu këtë projekt dhe në vazhdim, kemi një progres, ndoshta jo një progres të madh, por një progres cilë ka të bëjë jo vetëm thjesht me ngritjen e opinionit, por edhe me veprimtari konkrete, kur ato angazhime që ne kemi marrë në këtë tavolinë, në këtë komitet, i kemi realizuar në mënyrë sistematike dhe me përgjegjshmëri dhe seriozitet të lartë. Ne shpresojmë që ta vazhdojmë ta mbajmë të ngritur këtë komitet për t'i dhënë impulse të mëtejshme punës, por ajo që ka më shumë rëndësi është që ne të jemi efektiv në punën tonë, pra të kemi rezultatet konkrete, jo thjesht kur ndodhë, por edhe për parandalimin e saj, që është problemi kryesor në këtë luftë, dhe kjo ka të bëjë me opinionin tonë, me opinionin e përgjithshëm, me opinionin e sektorit që ne mbulojmë, me opinionin ngritjen e një lobimi, do të thoja, në kuadër të këtij opinioni, që të përgjigjemi së më mirë kushteve dhe kërkesave për një shoqëri sociale të nevojshme dhe domosdoshme, për si nimi të interesu të gjithë. Doja të informoja gjithashtu që në datën 10 dhjetor, në organizuam një konferencë shumë të madhe kombëtare, po flas tani për linjën e këshillimit për gratë dhe vajza, sepse një nga gjërat e tjera me cilat do fillojmë punojmë në janar, është edhe shërbimi me burrat dhunues. Kjo vjen si rezultati një perceptimi shumë të gjatë, sepse organizata që unë drejtoj është krijuar që në 96-ën edhe ka rreth tani mbaron domethënë 12 vjeçari, fillojmë 13 vjeçarin e punës me viktimat e dhunës. Dhe gjatë gjithë kohës duke punuar vetëm me viktimat e dhunës, ne arritëm përfundimin që kjo nuk redukton nivelin e dhunës në familje. Niveli i dhunës në familje mund të reduktohet duke punuar me ata që e shkaktojnë dhunën në familje, sepse vetëm kështu mund të kemi një shans për të folur me vërtet pasaj për reduktim të nivelit të dhunës. Kështu që kjo është arsye pse kemi një vit e gjysëm që trajnojmë një grup prej 10 djemsh, sepse praktikat botërore kanë treguar që këto këshillime mund bëhen edhe nga gra këshilluese, edhe nga burra këshillues, por shumica e praktikës botërore ka treguar që burrat e kanë më të thjeshtë të flasin me burra dhe për këtë arsye ne kemi trajnuar një grup prej 10 djemshë dhe burrash që kanë mbaruar për shkenca sociale, psikologji, sociologji, të cilët mund të jenë të aftë të punojnë me viktimat me dhunuesit që shkaktojnë dhunën në familje.